إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا ثم بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Vëllezër të nderuar, sot do flasim me lejin Allahut të madhëruar për tre emra, për emrat e Zotit ton, pasi kemi folur deri në mësimin e kaluar për 30 emra të Allahut të madhëruar në bazë të numërimit që bëra vetë. Kemi folur rreth për 30 emra. Allahu i lehtësoj të gjitha që kemi ngelur, dhe na dhënë sinqeritet, dhe na i bëjë të dobishëm të gjithë emrat që gjejmë. Emrat që kemi zgjedhur sot janë emri Allahut al-Wahhab, al-Wahhab, emri Allahut al-Razik dhe al-Razzaq. Normalisht mënyra se si ne zgjidhim emrat është që këto emra kanë ngjashmëri me njëra tjetrën dhe që këto emra të kenë ide të përbashkëta që kemi mundësi të flasim në të njëjtën temë, të mos ndajmë temën që flasim. Kur flasim për një emër ndryshëm temë ose për një emër të ndryshëm temë tjetër. Prandaj po të them nëse keni vënë, gjithmonë ju munduar të zgjidhni emra që kanë ide të ngjashme. Edhe këto emra që do të përmendim sot inshallah kanë një ide pothuajse të ngjashme njëra tjetrës. Fillojmë duke folur për kuptimin gjuhësor të emrit Allahu te Wahhab. Thotë për dietarëve të gjuhës që quhet Ibn Sida, kuptimi gjuhësor i fjalës wahhabe, se fjala wahhab dhe nga fjala wahhabe do të thotë e japësh dikujt një gjë, dhënia e diçkaje. Edhe ai quhet elhibe, për se cilës dhe mund ka dalë dhe ky emri e Allahu subhanahu wa taala wahhab, wahhabe, hibeten, është infiniti dhe më dhënë. Kuptimi është të japësh diçka pa kërkuar zëvendësim për personin që po i jep këtë gjë. Domethënë që në gjuhën shqipe shkurtë quhet dhuratë. Fjala hibe do të dhuratë. Kështu që emri Allahu subhanahu wa taala al-Wahhab është shkalla më e lartë e këtij emri që tregon që Allahu subhanahu wa taala është shumë dhurues, që i dhuron shumë robërve të tij. Ky është kuptimi gjuhësor. Ky emër është përmendur në Kur'an, në librin e Allahut subhanahu wa taala, 3 herë. Ajeti i parë është në surën Ali Imran, që thotë Allahu subhanahu wa taala në faqen e parë: "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab." Thotë Allahu subhanahu wa taala, i mëson besimtarët si të thonë, si lutën atij duke thënë: Zoti jonë, mos në i humë, mos në i devijonë në zemër tona, pasi në ke u dhuzuar, në dhuron neve mëshirë prej mëshirë stëndër, sepse ti je dhuruesi. I mësonë Allahu subhanahu wa taala besimtarët se si ti lutën ati më këte emër të marë të ti. Gjithashtu është përmendur në surën Sad, 2 herë, ajeti nr. 9 dhe 35, që thotë Allahu subhanahu wa taala që Allahu është El-Azizul Wahhab, nga dhënjësi, dhuruësi, dhe në edhe tjetër të thotë, inë në këhen të l-Wahhab, ti jetë me të vëtër dhuruësi, është duaj që për Suleimani a.s. Kuptimi këtij emri në lidhje me Allahu subhanahu wa ta'ala, si shka thënë dietarët, kemi për shumë fjallën e Ibn Xhiririt, dhe tafsirin e ti, në ajetin në surën Sad, 35, që thotë, inë në këhen të l-Wahhab, ti me të vëtër dhuruësi,
Thot Ibn Xheriri, kuptimi i ajetit është do të thot që me të vërtet ti dhënësi i suksesit, i përforcimit në fe, i çdo të mire për besimtarët. Gjithashtu thot Khattabi, Imam al-Khattabi, thot al-Wahhab, është ai i cili tregohet bujar duke të dhënë të gjitha mirësitë, duke t'i dhënë të gjitha mirësitë pa kërkuar shpërblim për atë që ka dhënë. Thot Imam al-Halimi, al-Wahhab, do të thotë që Allahu subhanahu wa taala është mirësi dhënësi dhe dhuruesi çdo gjëje të mirë për besimtarët. Pa e merituar ata vetëm me gjëse, po që se do e meritoni, këtë do nuk do quhesh dhuratë, po do të quhesh shpërblim. Kemi dy emra të tjerë, që është Ar-Razik dhe Ar-Razzaq. Fjala rizq, ne përdorim në një gjuhë shqiptare rizq, në arabisht e kemi marrë. Kuptimi i saj rizq do thotë, ka thënë dietarët e gjuhës, çdo gjë prej të cilës përfiton njeriu që të rizq, në gjuhën arabe. Çdo gjë prej të cilës përfiton njeriu ka dobi prej saj që të rizq. Edhe shumë të fjalës rizq është Ar-Razzaq. Gjonano. Razik, quhet ai që të furnizon, razik. Edhe Razzaq do thotë që është shumë furnizues. Në formë dhe që besoj se e kemi përdorur dhe shumë herë tjerë kemi përguar në emra që kanë kërduar, në lidhje me Allah subhanahu wa taala. Këto dy emra, përdorimi i tyre në Kur'an, ka qenë jo shumë i madh, është jo shumë i madh. Për shembull, në formën njëjës, njëjës, emri Allahut Ar-Razik dhe Ar-Razzaq është përmendur vetëm një herë në Kur'an. Është përmendur në ajetin që thotë Allahu subhanahu wa taala në surën Dhariyat, inna Allahu huwa Ar-Razzaq dhul quwwati al-metin. Allahu subhanahu wa taala është shumë furnizuesi, poseduesi i fuqisë dhe i pafushëm. Shikoni thotë Ar-Razzaq. Thotë ka treguar Imam al-Qurtubi në tafsirin e tij që disa dietar të Kuranit këta ajet nuk e lexojnë Ar-Razzaq, por lexojnë Ar-Razik, domethënë një lloj leximi tjetër. Tash argument gjithashtu për emrin tjetër që thamë Ar-Razik. Kemi Ar-Razik, kemi Ar-Razzaq. Edhe Kurani ka disa leximë. Nëse nuk e di sa keni idenë për dije se duhet zgjatemi duke dalë nga tema. Ideja është domun që ky ajet është argument për këto dy emra të Allahut subhanuhu te ala, Ar-Razik dhe Ar-Razzaq. Thot Imam al-Qurtubi që Ibn al-Muhajsin edhe të tjerë e kanë lexuar këtë ajet duke thënë inna Allahu ar-Razik, kurse ne lexojmë thot Ar-Razzaq. Në dy leximë nuk ndryshon domethënë kuptimi i parë. Domethënë diçka tepër e vogël. Ndërsa në formën e shumtë të përmendur në Kur'an emri Allahu ar-Razzaq ose Razik 5 herë në formën shumës. Për këtyre ajeteve kemi ajetin që është në ajetin 114 që thotë Allahu subhanahu wa taala warzuqna wa anta khayrul raziqin, kimi me të cilën ne duam të në namaz. Na furnizon ne sepse ti je më i miri furnizues ose më i miri i furnizuesve, kështu është përmendur në gjuna. Për kuptimin e këtyre dy emrave, thonë disa dietarë të tafsiri që Allahu subhanahu wa taala është i vetmi furnizues i krijesave, që ka marrë përsipër furnizimin e tyre. Thot Imam al-Khattabi, Allahu subhanahu wa taala ka marrë përsipër furnizimin e krijesave dhe dhënien e çdo gjëje që është e dobishme dhe e nevojshme për to. Rizku i tij ka përfshirë çdo gjë, sikurse të mëshirës i tij ka përfshirë çdo gjë. Pa veçuar besimtarët, domethënë ka përfshirë edhe mund të besimtarët edhe mos besimtarët. Sikurse dhe mëshira e tij e përgjithshme ka përfshirë edhe besimtarët dhe mosbesimtarët. Edhe njerëzit që i do dhe njerëzit që nuk i do. Thot Imam al-Halimi në kuptimin e emrit të Allahut subhanahu wa taala Ar-Razik, thot është ai i cili u ka hedhur robërve të tij të gjitha mirësitë, të cilat janë të domosdoshme për jetën e tyre ose janë të nevojshme për to.
درس أيام الله الرزاق فحط إمام الحليمي فول درجي فريدين أيام الله الرزاق تشيت درس الرزاق فط إمام الحليمي دفط شيء فنزون أتا هير بس هير فنا أيام الله الرزاق دفط شو فنزوز فنا نريو تجوز بمن جد سميت يشكوت ريسكو جديد يزستي الله سبحانه وتعالى فنزون أتا جديد جديد فنزون ده تجد شكوت الله وتجد كتير njëri. Thot Imam Sa'di al-Razzaq do të thot furnizues i gjithë krijesave të tij, kështu që nuk ka asnjë gjallësi që hecën tokë, vetëm se Allahu subhanahu wa taala është furnizuesi i saj. Çfarë dallimi ka risku nga ajo që tham që quhet dhurat, sepse për sa dallimi me Allahu subhanahu wa taala nuk ka dhe shumë dhurues. Dallimi që kanë bërë dietarët është se rizku është dy lloje. Rizku është ajo që ha njeriu, ajo që ka shkruar Allahu subhanahu wa taala për çdo njeri që duhet ta marrë derisa të vdes. Rizku. Edhe ky rizk mund të jetë halal, mund të jetë haram. Fakti që ky është rizk për Allahu nuk do të thotë që është halal. Allahu subhanahu wa taala e ka shkruajtur çdo personi rrezikun, halal ose haram, edhe ai do ta marrë të derisa të vdes. Ndërsa dhurata nuk mund të jetë vetëm sa halal. Sepse Allahu subhanahu wa taala i tregon mirësitë robërve të tij duke u treguar se çfarë dhurata është ka dhënë. Dhe nuk mund të që Allahu i tregojë robërve të tij mirësi me diçka që është haram. Prandaj dhe Ibn al-Arabi e ka treguar këtë ide dhe ka thënë që dhurata Allahu subhanahu wa taala nuk mund të jetë vetëm se diçka që është lejuar, por ashtu sepse Allahu i madhëruar ja ka treguar këtë mirësi besimtarit. Edhe përdes Allahu i tregon thot besimtarit, shikoni çfarë mirësi u kam dhënë, nuk mund të kjo gjë e haram. Këtë lloj ideje ka treguar edhe Ibn al-Qayyim në vjershin e tij që ka folur për besimin e Ahlus Sunnetit, më mbas në shpjegimin e së vjershë, thot një dietar që ka shpjeguar atë që Ibn al-Qayyim ka pasur për qëllim thotë që risku ndahet në dy lloje. Risku i parë është risku i shpirtit, risku i zemrës, i cili do të thotë që Allahu subhanahu wa taala furnizon i jep besim edhe dije kujt e dëshirojë. Ky është kuptimi i parë i fjalës risk. Domethënë, si thosh jo në kuptimin e njohur që njohin njerëzit në fjalën rrezik, por është një kuptim tjetër që ka të bëjë me çështjen e besimit dhe dijes që i dhuron Allahu subhanahu wa taala kujt do. Sikurse Allahu subhanahu wa taala ka ndarë se sa bukë do hash në ditë, kështu e ka caktuar edhe se sa dije do marrësh derisa të vdesësh, dhe çfarë besimi do të kesh ti derisa të vdesësh. Dhe kjo është me rrezik, e caktuar nga Allahu subhanahu wa taala. Megjithëse çdo gjë do më shkaqe, edhe çdo kush do marrë në bazë të shkaqeve do punoj, që do punoj. Ndërsa lloji i dytë i rrezikut është rrezikut që njohim ne sot, i cili është çdo gjë e dobishme për trupin e njeriu, që ka nevojë për këtë njeriu në jetë. Allahu subhanahu wa taala ia ka sjellë njeriu. Mirë, po ky është dy lloje, siç e thamë, është halal, është dhe haram. Jo siç thon disa grupe të humbura, që thonë që rrezikut haram nuk është për Allahut. Kjo do të thotë që pasë të furnizues tjetër për është Allahu subhanahu wa taala. Nëse ne besojmë që furnizues është vetëm Allahu më dhëruar. Në këtë çështje ka të bëjë me një çështje tjetër që kemi marrë në një përmendje të kaluara, nëse mali mend, me çështjen e kaderit, në çështjet shumë të rëndësishme të kaderit, me çështjen e krijimit të veprave të robërve. Është çështje shumë e lidhur, ndërlidhur me të pandej dhe ata që kanë humbur të këtë çështje, do humbin edhe të kjo. Sepse janë çështje ndërlidhura me njëra tjetrën. Ideja është që Allahu subhanahu wa taala është furnizues i robët. Mirë, po Allahu i madhëruar i ka dhënë njeriu që të veprojë, që të shikojë çfarë do marrë haramin apo halalin. Ama çdo gjë është krijimi i tij. E ka krijuar halalin dhe haramin, edhe i ka bërë disa gjëra halal dhe haram me urtësinë e gjithçkaje robët. Ama çdo gjë është krijimi i Allahut subhanahu wa taala. S'mund dal dot për krijimin e tij. Kështu që dhe furnizimi del dot prej furnizimit të tij. Që ju s'mu themi do të që halali është furnizimi Allah, kurse harami është furnizimi shejtanit dhe dukuj tjetër. Përse jo, përse shdo gjithi dhe përveç Allah, subhanatale, është kërgjes, nuk ka fëqi për vetën e vetë, e jo më të furnizoj kërgjesët.
Çfarë përfitojnë për këtyre emrave? Allahu subhanahu wa taala është dhuruesi, shumë dhuruesi, është dhe furnizuesi. Për këtyre emrave ndjen shumë time, megjithëse zënjera prej dobive që do përmendim inshallah ka nevojë për një mësim veçantë ose më shumë se një mësim. Ne po ne do të përpiqemi të përmendim kurtimisht disa gjëra për të dhënë një ide, edhe pas çdo kush domethënë mund të meditoj vetë në të lloj idesh edhe të nxjerr dobi të tjera më shumë. Allahu subhanahu wa taala është dhuruesi i çdo mirësie. Dhurimet që dhuratat që i ka bërë Allahu subhanahu wa taala robërit të tij nuk kanë fund. Ai fal gjunafët. Ai shpëton nga të këqijat. Ai që thon zemrën në zemrën atij që ka rënë në sprov. Ai e pasuron varfën, ai e shëron smurin. Ai i dhuron fëmijë atij që nuk ka fëmijë. Ai i jep dije atij që është ignorant, udhëzon atij që është i humbur, e drejton atij që është në dilemë. Ndihmon njeriu në çdo lloj problemi që ka. Gjithto janë dhurata për Allahu subhanahu wa taala. Dhe format e tyre janë të shumë llojshme. Edhe çdo mirësi për Allahu subhanahu wa taala është dhura për ti. Që i bën robërit të tij. Prandaj thonë disa dietarë sikur të përpiqeshin të numëronin dhuratat që ka bërë Allahu subhanahu wa taala robërit të tij, ato që ka përmendur Kur'an, do ditin një numër shumë i madh. Dhe është ka tepër e vështirë për të numëruar, për të arritur një numër të caktuar të tyre. Mirë, po ne do të përmendim disa prej dhuratave që janë nga dhuratat më të mëdha që mund t'i dhurojë robi, mund t'i dhurojë robit Allahu subhanahu wa taala. Që njeriu t'i ketë parasysh këto dhurata, edhe t'ia kërkojë Allahut mëdhëruar, sikurse edhe të përpiqet që t'i arrijë ato, sepse Allahu mëdhëruar dhuratën e tij i ka bërë të mundshme që t'i arrijë njeriu. T'i arrijë njeriu duke i lutur Allahu subhanahu wa taala, t'i arrijë duke u përpjekur me gjithë lutjet që bën, që të mundë Allahu subhanahu wa taala këto dhurata. Për këtyre dhuratave më të mëdha është dija. Kur flasim për dijen, nuk kemi për qëllim dijen e fizikës ose kimisë ose ndonjë dije tjetër. Megjithëse këto janë dije me vlerë që i shërben njerëzimit. Mirë, po dobi e tyre është kufizuar vetëm të jetë. Mirë, po ndërsa ne kemi për qëllim me dijen e Islamit, dijen e njohjes së Allahut, dijen e njohjes së ligjeve të tij. Kjo është një prej dhuratave më të mëdha që i bën Allahu subhanahu wa taala robit. Për këtë arsye, profeti sallallahu alajhi wasallam thotë, edhe ky hadith na tregon se çfarë vlerë të lartë ka dija islame. Thotë profeti sallallahu alajhi wasallam, kush ndjek një rrugë me anë të së cilës kërkon dije, kush ndjek një rrugë me anë të së cilës kërkon dije, Allahu subhanahu wa taala i hap atij dhe i lehtëson atij person një prej rrugëve të xhenetit. Thotë, vazhdon hadithi, dhe me lajket ulin krahat e tyre për nxënësin e dijes të kënaqur për atë veprim që u bën, domethënë që po shkon për kërkon dije. Dhe me lajkat. Ku ka gjë më të madhe mendon pak Xhibrili alayhis salam ose me lajkat e tjerë Allah subhanahu wa taala të vinë punën pranë teje, mbasi ti nuk e kupton. Por të ulë pranë teje me lajkat, ndërkohë që ti po kërkon dije, zbret mëshira e Allahut, zbret qetësia e Allahut subhanahu wa taala. Kjo është një mirësi shumë e madhe. Pastaj vazhdon hadithi dhe thotë, për dietarin kërkojnë falje gjithçka. Çdo gjë që është qëllë në tokë kërkon falje për dietarin, thotë profeti sallallahu alajhi wasallam. Aq sa edhe peshqit që janë në brëndit të detit, kërkojnë falje për dietarin. Edhe vlera që ka dietari, ose më mirë domun që përshtatet më shumë vlera që ka udhëruesi përpara dietarit, thotë profeti sallallahu alajhi wasallam, është vlera e yjeve përpara hënës. Çfarë vlerë mund të kemi përpara hënës? Kjo edhe adhuruesit, një person që rrit tër ditën e tërë duke adhuruar Allahun, por flasim për një person që rrit tër ditën e tërë duke mbarë në dynjë. Por flasim për një person që rrit tër ditën e tërë duke adhuruar Allahun subhanahu wa taala. Po ne jemi adhurues. Përpara dietarit është si çeto yjet që duken shumë larg në krahasim me hënën. Që drita hënës kur është plotë të mos, dëshon gjithë tokën. A me ndojë se shfarë vlerë qatë ka dhija. Përse vëzhdojnë hadithi profetës ose dhe në thotë, edhe djetarët janë trashëguesit të profetëve.
profetët nuk kanë lënë trashëgimi dinar dhe dirhem, sepse ata nuk erdhën për t'i mësuar njerëzve se si fitojnë dynjan, por erdhën për t'i mësuar njerëzve se si fitojnë ahiretin. Prandaj ata nuk lënë trashëgimi dinar dhe dirhemit, por lënë trashëgimi dijen. Shikoj, dëgjoni me vëmendje, thotë profeti sallallahu alajhi wasallam, lënë trashëgimi dijen. Dhe kush e merr atë ka marr një fat shumë të madh. Dhe kjo është domethënë që na intereson shumë nga hadithi, po profeti sallallahu alajhi wasallam, dhe kush e merr atë, domethënë trashëgiminë e profetëve, ka marr një fat shumë të madh. Është vlerësim i profetit sallallahu alajhi wasallam, nuk është vlerësim i njeriu të çdo. Kur thotë profeti sallallahu alajhi wasallam që dija domethënë është një fat shumë i madh, do thotë që me të vërtetë ka sa vlerë shumë madh tek Allahu subhanahu wa taala. Kjo që e burë e radiallahu anhu, dolin trek dhe i pa njërë duke marrë me treti, basi vdi që profetit s.a.s. Edhe u tha, trashëgimi e profetit s.a.s. nda në gjemi, kurse ju rrini të në trek, merën me dynjan, edhe u sulli gjithë njërët. Nuk e dini edhe se qëfar për qëfar treti bëndë kise përqëllim e burë e. Kur vajtë në gjemi, shikojnë në gjemi që kishtë rra. Aty mërështë të shpjegoshë Korani, aty shumë sëshë mësoshë Korani dhe bandështë, diku tjetër mësoshë më të hadithë, profetës a selem, edhe pas e doni dhe gure e dhe më gjithëm gjithëm, më gjithëm vetëm shumë vratë, dhijet, vetëm dhijet, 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 e po tha profetët, këto lanë dhe dhijet, nuk kanë në për dinar dhe dhirhen, kjo është trashëgimi e profetëve, dhe kush e merë atë, dhe po të shikosh, gjithë njerëzit, që janë marë më dynja, sa doj që janë ngritur lartë dynja, sa doj që janë ngritur lartë, me vdekin e tyre ka janë zhdukur, janë shuar, si punë e mjërë që shuar. Ndërsa djetarët, edhe pse kanë vdekur, dhije e tyre i bënë akoma dobi njerëzve, edhe kujtohen për njerëzve dhe sot e kësa e dite, ndërsa të përshkojë Allahu subhanahu wa taala. Edhe njerëzve vazhdojnë sot e kësa e dite dhe gjithmonë, i kërkojnë falje Allahu për ta, edhe thonë Allahu i mëshirovë, Allahu i falë, për mirësitë e mdhaj që i ka bërë me. Dhe gjithë kjo gjithë të regonë për qëfar vlerë, se qëfar vlerë të lartë, ka dhija në fejtë. Dhe se me të vërtet dhija është një dhuratë shumë e madhe për Allah subhanahu wa taala. Për ne është domozoshme për ne që ne të futemi këse rrugën, sepse kjo është një rrugë për se cilës njëri ju nuk del kur me dëmë. Edhe nuk mundet që kur një dali humur të lojtë trektije. Nuk është si trektije dhe një asë po fute një shumë madhe parash, mund të fitosh më humër, përse të rkemi dhe kur e humër. Sikur, vetëm dy që është në mësosh gjatë gjithë jetës tënde, ama vetëm fakti që ti jetë duke hezur në të lojë rrugë, të lojgje të bënd të tjeshtë për e fitimtarve. Për arsye sepse Allah subhanahu wa taala nuk i vlerëson gjërat vetëm me rezultat, por i vlerëson me mundin që ke dhënë ti për të arritur të dije. E me gjithë të Allah subhanahu wa taala kur të shikoj për te e sinqeritet dhe vendosmëri, ka për të dhuruar atë dije. E kjo është dije më me vlerë që i jep Allah subhanahu wa taala njerëzve. Gjithashtu thot profeti sallallahu alaihi wasallam, më tregon domethënë këtë lloj ideje që po themi, men yuridillahu bi khairin faqihu fi din. Kur Allah subhanahu wa taala i do të mirë një personi, ja mundson atij që ta njohë fen. Kur Allahu i do të mirë një personi, ja mundëson atij që të njohë fen. Ky hadith tregon për vlerën që ka dija dhe vlerën që kanë ata që e kanë të dije. Edhe tregon gjithashtu që njohja e fes është një prej shenjave që Allahu subhanahu wa taala i do të mirë një personi. Kur Allahu ja mundëson njeriu që të njohë fen, kjo është një prej shenjave që Allahu subhanahu wa taala i do të mirë këtij personi. Prandaj kjo lloj gjë do ta ndisni të gjithëve, që të ngulmojmë sa më shumë për të marrë këtë dije të madhe. Sepse me anë kësaj dije njeriu rregullon punët e tij të mira, të cilat janë baza për të arritur kënaqësinë e Allahut subhanuhu teala. Sikurse tregon e kundërta e kësaj i hadithit, çfarë tregon? Tregon që ai person i cili nuk ka marrë dijen e Islamit, as nuk e ka njohur Allahun subhanuhu teala, as shajatin e tij, kjo është shenjë që ai person që Allahu subhanuhu teala nuk e do të mirë këtë person, prandaj e ka larguar nga dije. Normalisht të dijen nuk e vlerëson njerëzit. I vlerëson Allahu subhanahu wa taala. Ne kam vënë edhe shumë vende njerëzit futen për të mësuar fen kur nuk kanë rrugë tjetër për çfarë mësojnë. Mbasi nuk kanë mundësi të mësojnë në degët e dynjas, atëherë futen në mësuar fen. Përkundërzisht është puna pa. Kjo është dije më me vlerë. Është një dhuratë më e madhe që ka bërë Allahu subhanahu wa taala robërve.
njohësh Allahu subhanahu wa taala, njohësh fenë e tij, të bësh sebeb, shkak për të dhënë mirësi të mëdha njerëzve, për të treguar rrugën e drejtë, të bësh shkak për të hapur atyre syt, për të larguar ata nga haramat, për çdo gjë që thua, ke sevapë. Ke sevapë të shkruar në çdo person që mëson diçka për teje, atëherë ti merr sevapët e tij. Nëse ai vepron të vëgjë, mendon sa njerëz domethënë janë udhëzuar për teje, sa njerëz domethënë mund të përfituar për teje, janë gjithë sevapë në peshorën tënde. Andaj edhe po shikosh sahabët e mëdhej për shkak si Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, që ka transmetuar mbi 5000 hadithe, çdo kush i përmend hadith hadithet ti sot, ti shkoj në sevapët e Ebu Hurajra radhiyallahu anhu gjithë. Mendon sa miliarda musliman kanë jetuar dhe jetojnë, gjithë ato i shkojnë vetëm Ebu Hurajra radhiyallahu anhu. Po Ebu Bekri që është bërë shkak që janë udhëzuar njerëz duke mësuar këtu nga feja në fillim fare. E më radhë. Gjithë ato domethënë janë dhurat që jep Allahu subhanahu wa taala atij që e vlerëson të lloj dhurata. Thotë Abu Darda radhiyallahu anhu, edhe këtë fjalë ka përmendur Ibn Abdurr në librin që flet për dijen, Jami'u Bayan al-'Ilm qablihi. Thotë Abu Darda, Allahu subhanahu wa taala ia bën rrisk dijen njerëzit lumtur, domthonë që ato fitojnë lumturinë në ahiret. Dhe ja ndalon vijen atyre që janë të shkatarruar në herë, që do jenë të humbur në herë. Kjo që dija është shenjë mirë për robin, nëse Allahu subhanahu wa taala të hap rrugën e dijes, që njohësh fenë vërtet, njohësh ligjet e Islamit, njohësh fenë Allahut, njohësh Allahu subhanahu wa taala, kjo është shenjë mirë dhe kundërta e mëshkurit. Mirë, po dija nuk është vetëm me të fituar, dija është dhuratë për Allahu subhanahu wa taala. Po të shikosh në dyja, ke shumë njerëz zgjuar. Ke shumë njerëz të zgjuar. Në përballë të gjithë dietarë, bile mund të ketë nga ata që janë të zgjuar, mund të ketë mund të zgjuar edhe të disa dietarë në zgjuarsi. Në po dije nuk ka. Sepse Allahu subhanahu wa taala e di se çfarë kanë në zemër. Edhe se sa e meritojnë ata që të jenë prej mbajtësve, prej mbartësve të kësaj dije të lartë. Edhe Allahu subhanahu wa taala e jep dijen me mundësinë e tij edhe me sasinë që e di ai kujt dohet. Andaj thot Allahu subhanahu wa taala në sura Bekare 269, yutil hikmata men yasha wa man yutil hikmata faqad utiya khayran katira. Allahu subhanahu wa taala e jep urtësinë e tij kujt dohet. Dhe kujt i zhdon urtësia, i zhdon diçka, i zhdon një mirësi shumë e madhe Allahu subhanahu wa taala. I zhdon një mirësi shumë e madhe, dëshmi për Allahu. Është dëshmi për Allahut që është dhënë mirësi shumë e madhe. Dhe kjo tregon që urësia është dhuratë për Allahut dhe nuk është thjesht fitim për robët. Transmeton Ibn Abdelbarr nga Malik radhiyallahu anhu se ka thënë, rahimahullahu se ka thënë, urësia është të mësuarit e fesë. E ka shpjeguar Imam Maliku këtë urësi që përmend më herë duke thënë, urësia është të mësuarit e fesë, kuptuarit e fesë. Gjithashtu transmetori Ibn Abdelbarr nga Maliku rahimahullah se ka thënë, urtësia dhe dija është një dritë me anë të së cilës Allahu subhanahu wa taala udhëzon këtë dojë. Dhe nuk është dija me mësimin e shumë çështjeve. Po nuk është dija me mësimin e shumë çështjeve, por dija është që Allahu subhanahu wa taala do të hedhë një dritë me anë të së cilës njeriu çojë të vërtetë. Ka thënë disë një prej njerëzve të urt, thotë, çfarë gjëje ka humbur ai që mori dijen? Çfarë ka humbur? Ai që po kupon me dijen, çfarë humbi dyjaja? As ka për ta marrë me vete kur vdes. Dhe çfarë fitoi ai që la dijen dhe u mori me gjëra të tjera? Çfarë fitoi? Fitoi diçka që do ta lej nga mbrapa, dhe s'ka për të përdorur më herët. Dhe kjo tregon më që se çfarë do të merret njeriu në vërtetë. Thotë Ibn Hajar al-Asqalani, është këtë ka bëdhë me një thjesht në qështën e dhijes, po me aspektin e dhuratës. Të dhjim në hargja skalani, e piva ujnë i zëmzemit, në fillim fare, kur do me të bëshë djetarë, që këtë qëfar qëllimi kishtë, në mundë, që fillim fare, qëllimi ti me i lartë kush ishte, që të bëshë djetarë, nuk një aftoshë duke që një të vajshë më atë që kishtë, të shumë një aftoshë, e njëri tjerë, djetarë ka umetis, ka problem. Për kundër zi, synojnë që tjesi djetarë, dhe pindim u zëmzemit të një që të bëtë Allah subhanu talë djetarë. I do të lutë Allah që të më dhëroti një kujtesë të forë që kujtesë e imam dhehebiut. Nësa thua që imam dhehebiut e ka shkujtë u libër në vesirë alamu nubela, që është rrëth 26 vëllime, ose më shumë 26, rrëth 28 vëllime,
e ka shkruajtur thuhet që e ka shkruajtur nga kujtesa e vet gjithë librin. 28 vëllime kujtesa e vet, domethënë, po të shikosh se çka brenda ti, domethënë, çuditësh fare, thua, po qesëm me vërtet kjo ka qenë kujtesa e tij, ky është njeriu, ky është njeriu i mrekullit ka zbritur për Allahu subhanahu wa taala tokë. Ka përmendur në këtë libër njerëzit më të lartë që kanë ekzistuar, domethënë, në stambat. Edhe për çdo person, po qesë ka qenë dietar, ka përmendur kush janë profesorët e tij, kush janë dhënësit e tij, disa hadith që mund të transmetuar, edhe përmend edhe ngjarje që i ka ndodhur atij personi në jetën e tij, duke treguar aspektet e dijes së tij, devotshmërisë së tij, e më radh. Për çdo person këtu, mendon se çfarë dihet gjerthuajse e ka shkruar këto kujtesa e tij. Pra edhe Imam Ibn Hajar ka thënë pimë ujë zemzem me një që Allah mbron të kujtesën e Imam Dhahabiut, Ibn Hajar al-Asqalani. Imam Dhahabiu ka vdekur rreth vitit 752 hijrit, nëse më kujtohet. Ose 48, nëse do bosh. 748 hijrit. Kurse Imam Ibn Hajar al-Asqalani ka vdekur rreth 100 vjet mbas tij në vitin 852 hijrit. Thot, e pime unë e zemzem me njetë që të dhërët Allah kujtesi kujtesa e Imam Dhahabiu, dhe me të vërtit u bëtë jetar shumë ma. Po të qikosh libra që ka bërë Ibn Hajar al-Asqalani, mantës e cilë i ka shërbyrë dijes hadithit, që ditër se qëfar njëri u ka qënë kërë. Që ditër se qëfar njëri u ka qënë kërë. Dije shumë madhe i ka bërë një shërbim të çuditshëm dijes hadithit. Të dhe gjemë mund të njohë është vetëm kur ti të futësh brënda të të shikosh vetë se qëfar libër është ka bërë. Dhe mund të të regojë të shikë se qëfar libër është ka bërë dhe në qëfar fushën hadith është do libër, do duesh e rëzi një vitë rëshë të dyrë një libër të ti. Kusa i ka shkutë libër të vetë. Thot pas e më mrabim në Hajar al-Asqalani, thot pas e u pendova. U pendova që ju lutë Allahut që njëpë të kujtesi kujtesi Imam Dhahabiut. Sepse e kuptova që dhuratat Allahut ishë më të mdhaja. Andaj do të them nuk ishte pse ta lidhe me Imam Dhahabiu, thoshëm jep diçka edhe më të madhe Imam Dhahabiu, pse të thënë më sa Imam Dhahabiu. Do të them më brapa unë pendova pse e bëra këtë duaj sepse e kuptova që mirësia e Allahut e dhuratat e tij janë më të mdhaja. Prandaj njeriu duhet që ti lutet Allahut edhe të përpiqet që të marr dije. Përse mos bësh dietar? Çdo kujtë drejtohet në fjalë. Përse mos bësh dietar? Përse mos bësh ti për ato persona që janë dritë për këtë moment? Çfarë pengon? Pengon vetëm fortësia. Pengon dashuria e dynjas, përkufimi i dynjas. Do flasim më shpejt për këtë gjë inshallah. Një prej dhuratave që i ka dhuruar Allahu subhanahu wa taala robërit e tij gjithashtu është durimi. Durimi është një dhuratë shumë e madhe që ka dhuruar Allahu subhanahu wa taala robërit e tij. Dhe durimi është dy lloje. Është durimi detyruar dhe durimi i zgjedhur. Durimi detyruar do të thotë kur njeriu të vjen në fatkeqësi, normalisht e ka për detyrë të duroj. Mirë po, a ka zgjidhje tjetër? Po s'duroj, domethënë çdo gjë ka mbaruar, nuk është në dorë ti. Ndërsa durimi i zgjedhur është kur njeriu e zgjedh vetë ta bëjë diçka edhe duron për atë gjë, si për shembull për dijen ose për gjëra të tilla. Punë të mira që kanë nevojë për durim, si agjërimi, sadakaja, dhe më thëllë ku njeri u në më dhe njëmë vëndë që është kopras dhe nuk do t'japi, e më radhë. Gjithë të ka nëvej për durim. Thot Aliu radiallahu anhu, ka transmituar dhe më të Ibn Abi Shaybe, në Ibn Abi Musannaf, thot Aliu radiallahu anhu, durimi është në besim, si të shkoka për trupin e njeri u. Durimi është për besimin e njeri u, si të shkoka për trupin e njeri u. A mund këtë kokë? Mund këtë trup pa kokë? A mund këtë besim pa durim? Të në vlerë ka durimit të besimit. Dhe më thënë është diçka tepër domosdoshme për besimtarit që të këtë durim. Dhe në basë të durimin që ka njeriu, fiton edhe mirësit Allah subhanahu wa taala. Për letë Allah i madhëruar, ku ka folur për dietarët, thot në surën Sejdë, po gjallëna minhum e imbe të jehdu në bjemrila, thot ne bëm për tyri djetar që u zonin me urgjën tonë. Kur i bëri Allah subhanët arë djetarë? Kur plëcuën dy gjerë. Gjerë e parë, lemma sabaru, kur ata u të rëgurë dhe durueshëm, në më thëndije ka nevoj për durim. Kjo dhurat e parë, që është dhurat shumë madhe, dhëtë pa tjetër t'i bashkangjirë kjo dhurat e dytë. Pra në shikotu më se sfa sa dhurata, ke nevoj ti për Allah më dhëruarë. E të gjithë të arrijen
Ndërme vullë për e të e duke i lutë Allah sa më shumë. Përndaj, thot një për selefve, që një person i cili i troket portës Allah shumë, ka shumë mundësi që i ditë për ditë të hapet portat. Ama ka nevojnë që të tërkathë shumë, të lutë është Allah gjithë, Allah të lutë më dhuro, Allah të lutë më dhuro, o furnizuës, o shumë dhuruës, në më dhëmë të lutë është Allah me ema dhe bukur që kemësuar, e të mësojnë në shala, dhe që ti i di vetë, që ti hapin gjithë të mirësi. Pa ne thua që i bënd të imija, normalisht, i njeri si bënd të imija, kisha rritur atë gëtë dhja, ishtë lartë, që nuk mund vetë të dhije më të shkot të mërë të mësim për tjerëve, ishtë a i që njëtë tjerëve, e me gjithë të kishtë të qështje, që nuk i kuptonte. E thoshtë e karase, lezoj për një ajet kuranor, 100 mendime djetarës, 100 tëfsirë, 100 libër tëfsirë për të kuptuar se për shfarë bëkja në jetë. E me gjithë atë të nuk shofë diçka të qarë. E qarë bëjtë, shkoja në i vënd lërgët, lërgë njerëzje, e përlyje kokën me dhej, shtrijesha dhej, dhe përlyjesha me dhej, dhe i lutësha Allah, dhe thosha, ja mu allime Ibrahima allimni, o ja mu fahime Suleimane fahimni, i thosha, o ti që ke mësuar Ibrahimin, më mëso, o ti që e ke bërë kuptuar Suleimanit, më bëjtë më kuptuar. E thoshte, kishte rasti, kërkoja falë, Allah bëjë istighfar një herë, edhe më hapë të Allah subhanahu wa ta'ala. E po të shikosh më të vërtetë, Allah ja ka hapë ati, i ka dhënë një lloj dhurate aq të madhe që zorse i gjendë në libra të tjera. Gjendë tek ai te libra të tjera dritë, në të vërtetë dritë besimi. Dhe dritë dije, në shumë çështje po të shikosh, mund të zorse të tjerët shumë. Mirë, por nuk mund të gjesh dot atë që ta sqaron, ta hap, ta çel kuptimin ose çështë. Desa të zorse ibn Timia. Ka bërë shumë çështje. Për të çështjeve që kanë përfituar edhe vetë shumë në çështjet e kaderit. Vallahi ka parë të çështje, thoshin persona që janë të sotë kanë shkruar për kaderin, vallahi ato nuk kanë parë ndonjë person ta shpjegojë çështjen e kaderit dhe Ibn Timia. Nuk kanë lënë gjë pa shpjeguar, domethënë e ka shpjeguar ai qartë, sa nuk i ka lënë më vonë njeriu që thotë që kjo është pa qartë. Dhe gjithë të qenë, një dhuratë për Allah subhanahu wa ta'ala. Thotë Allah i madhëruar, ne bëmë për tyre dietarë, kur plotësojnë dy kushtet, kur dhuruan, dhe kur ishin të sigurt në argumentet tona. Në më thënë, duhet që njërë këtë besim, edhe dhurim. Mandë të tyre dy gjerëve, arrinë që njërë të bëhet dietarë. Prandaj, po, themi gjerë. Gjithë mund me ndohësha dhe thosha, qëfar kanë të njërës që quen dietarë, që kanë arritur të gratë? Qëfar veqoje kanë ta? Në më thënë, Jo gjithmonë, ata që janë dietar kanë arritur të bëjnë dietar sepse kanë qenë shumë zgjuar. Ju thash, të zgjuar bota ka shumë. Po dietar nuk ka shumë. Prandaj edhe Ibn Taymiyyah thot për filozofët, atyre u është dhënë logjik, por nuk u është dhënë pastërti shpirti. Prandaj ata nuk u bën dietar. Thot Ibn Taymiyyah në librin al-Hamawiyya, utu fuhuman wa mautu ulumun, wa utu dhakan wa mautu dhakan. Po atyre u është dhënë mundësi për të kuptuar, por nuk u është dhënë dije, dhe u është dhënë zgjuarsi, por nuk u është dhënë pasërti e zemrës. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Prandaj, ideja është njeriu duhet të ketë parasysh që durimi është një prej dhuratave më të mëdha të Allahut subhanuhu teala. Transmetohet nga Abu Said al-Khudri radhiyallahu anhu se disa prej ensarëve i kërkuan profetit sallallahu alaihi wasallam ai u dha. I kërkuan prapë të udha, dhe më thëmë para, ishën varfa, normalisht. I kërkuan prapë të udha, dhe sa mbaroj të gjithë që kishtë e profetë ose në mdorë. Edhe u tha, gjithë gjithë që kam, gjithë gjithë mirë që kam, nuk kam për të arrujtë, do të ajatë, nuk kam për të ndaluar, do të ajatë. E me gjithë atë, aji i cili ruhet vetë dhe nuk kërkon, atë e ruhen Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe mjafton me të që ka. Ai që ruhet dhe nuk e shtrin dorë, atë e bën Allahu të ndihmë të mjaftohet me të që ka. I thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në zemër, kënaqësi me të që ka. Edhe kush mjaftohet gjithashtu e përmban dy në dy forma për Profetin sallallahu alajhi wasallam, e pasuron Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe kush përpiqet të bëjë durim, i dhuron Allahu subhanahu wa ta'ala durim. Kush përpiqet të bëjë durim, i dhuron Allahu subhanahu wa ta'ala durim. Edhe pastaj mbyll hadithin profetit sa duke thënë, kjo që është domosdoshmëritshmja, thotë dhe Allahu subhanahu wa taala nuk i ka dhënë ndonjë njeriu
ndaj dhurat më të madhe dhe më të gjerë se sa durimi. Allahu subhanahu wa taala nuk i ka dhënë njeriu ndaj dhurat më të madhe dhe më të gjerë se sa durimi. Durimi, domethënë, është koka e çdo mire. Në durim njeriu arrin çdo gjë që kërkon. Ne u bëhet një rast në rastet ekstreme që nuk ngjelet pas këtij rasti justifikim për asnjë njeri thotë që unë nuk usoj dot. E kam lexuar në internet për një forum musliman. Thoshte që një grua nga Arabia Saudite në moshën 70 vjeçare, mbas u ka dhënë mendje e tjera nuk e di. Në moshën 70 vjeçare, jo 70, domethënë te e moshuar. Filloi të mësoj Kur'anin për mëndesh. Filloi moshën 70 se Kur'anin për mëndesh. Në moshën 82 vjeçare e mbaroi Kur'anin. A ka justifikim me njëri thotë pasaj që unë s'kam mundur të mësoj Kur'anin për mëndesh? Më kam thruar dhe pejtë dhe plaka, unë dhirë dhe rasët tjera, persone që i kam parë vetë, që kanë qëtë moshuar, kam mësuar gjithë Kur'anin për mëndesh. Kam filluar në mosh të thyër dhe kam mësuar Kur'anin gjithë për mëndesh. Kjo nuk është çështje thjesht, çështje mësimi. Kjo është dhurat për Allah, së kanë atarë. Se të bësh hafiz, Kur'ani, kjo është dhurat për Allah, kjo është Kur'anin në zemën tënde. Kej për Allah është dhe kujtë. Përndaj, kjo është parasur gjithmonë që kur të mësosh diçka, për hirë të Allah, kërkojë Allah gjithmonë. Sepse vetëm ai mund të japë. Vetëm ai mund të japë, së kanë atarë. Hadithi që përmendëm me transmetuar nga Abu Daudi dhe tjerë është hadith i saktë. Për këtyre dhuratave të mëdha që i ka dhuruar Allahu subhanahu wa taala robëve të tij është besimi i fortë. Besimi i fortë e ndihmon robin. Besimi i fortë e ndihmon njeriu që të kalojë të gjitha problemet e vështirësisë dhe vështirësitë që has në jetë. Prandaj po të shikosh njerëzit të cilët kanë të provuar kush janë? Ata që kanë besim të fortë. Njerëzit që janë mbëtrima dhe që përballojnë më shumë probleme kush janë? Njerëzit që kanë besim të fortë, sepse besimi i fortë, besimi i lartë është gjithmonë ndihmues për besimtarin për të kaluar çdo sprovë. Sepse besimi do të thotë që njeriu ka siguri tek Allahu subhanahu wa taala dhe tek ajo që ka përgatitur Allahu i mëdhëruar. Dhe sa më madhe ti ke siguri, aq më pa vlerë është për të këtë dynjë që shikon, në sytë të tij. Sa i kupton që këtë dynjë do ikë, sado që të jetë vështirësi, ato do mbarojnë. Transmetohet nga Abu Rafi, thotë Umar radhiyallahu anhu, kjo është një histori që tregon domethënë një lloj një lloj besimi të lartë, që kjo është ky person që të përmendëm. Drejtoi çoi Umar radhiyallahu anhu një ushtri për tek romakët. Edhe vuri të parë tyre një prej sahabëve që quhej Abdullah ibn Hudafa. Është ishte një personi të profetit sallallahu alajhi wasallam. E ka për robër Abdullahin edhe disa sahabët tjerë, disa shokët tjerë, e ka për robër romakët. Edhe quan të mbretit tyre dhe i thanë, ty është një për shokët Muhammedit. Atë i thanë mbretit, bëhu krishter edhe do të japë një pjesë të pushtetit tim. I tha Abdullahin në Hudafe, sikur të më japësh gjithë pushtetin tënd edhe pushtetin e gjithë arabëve, duke lefën time, qoftë edhe sahabën bëllësut. E në Muhammedin sallallahu alajhi wasallam duke le, qoftë edhe sahabën bëllësut. Atëherë, urdhëroi ushtarët e vetë që ta kryqëzojnë. E vendosën kryq, keni parasysh vetë, edhe u tha ushtarët vetë mos i qëllonin trup, po qëllonin shtizat, afër duarve, afër këmbëve të trembe. E ndërkohë i thoshte, bëu krishterë, kërcënonte, e nuk përnonte. Dhe sa e humi shpresën mbretit dhe uli poshtë. Atëherë, mori një kazan shumë më, thuhet një transmetim thuhet që vendosin të vaj, një vot tjetër thuhet domun që vendosin të ujë, e rëndësishme domun që ishte diçka shumë e nxehtë, e vuri në zjarr derisa valoi. Atëherë mori dy për shokëve të Abdullahit dhe u tha, "Deri të ndoje." I tha, "Nuk e lëm." I mori hodhën të. Atëherë i tha Abdullahit, i tha atë ushtarëve vetë merrën Abdullahin dhe futën në kazan. Dhe qartë. Kur e pa mbretin që fillon të qante, kujtoi se ai u pendua domthon për të gjitha do të kthente fe. E i tha bëu krishterë, "Ha nuk bëu, pse qartë atë?" "Si qartë, ç'është keq qartë."
tha po qaj, tha se mendova që ky shpirt që po më dëshirë vetëm një shpirt i vetëm. Edhe do dali në rrugë të Allahut. Edhe do dëshiroje se nuk kisha pasur sa qimet që kam trup, ti kisha pasur shpirt që dili një nga një për hir të Allahut më dhëruar. Kur e pa mbreti këtë gjë, kur e pa këtë lloj fjalë që nuk ishte dëgjuar kurrë në jetën e tij fjalë të tilla, u mahnit shumë nga fjalët e tij dhe tha, do të liroj vetëm apo kokën. I tha, me kushta që të lirosh edhe ata që janë me mua. I tha, do të liroj të gjithë. Edhe tha, me vetë Abdullah, t'ia futh kokën në ti qafiri, edhe shpëtoj muslimanët, është më mirë se mos e po. Edhe ja futh i kokën dhe iku. Shikoni subhanallahu çfarë besimi i lartë. Nuk pranoi edhe me shpirtin e vet, dhe vetëm kaq, por dëshiron se u kishte edhe shpirt të tjerë që të nxjerrë për Allahun. Jo vetëm atë shpirt. Vllai, domethënë, këto lloj qëndrimesh të larta vinë vetëm për njerëzve që kanë besimin si malet. Vinë vetëm për njerëz që kanë besimin si malet. Nuk mund t'i bëj këtë lloj gjësh një person që i thot vetes njëri normal që normalisht nuk është normali që ka besim tulit. Po njëri që shohë në rrugë, nuk të bëj kurrë këtë lloj gjësh, nuk mund përfitorohet këtë lloj gjë për ti. Vetëm ai person i cili ka besimin e lartë. Edhe kjo është një prej dhuratave të mëdha që i jep Allahu subhanahu wa taala robit. Dersa kur kthehen në Medinë, e mori vesh Omer radiallahu anhu historinë, e puthin mballë Abdullah dhe i tha, duhet çdo musliman ta puthin mballë Abdullah për këtë lloj trimërie të madhe që ka treguar dhe për këtë të mirë që u ka bërë vëllezërve të tij që i shpëtoi. Normalisht rasti për çdo njeri për këtë pikë është shumë i gjatë. Mirë po, e mbyllën të pikët e duke të reguar e diçka tjetër, të reguar në Ibn Abdelbar në libër në vetët të njëhid, shpjegime në libër të imam Malikut dhe Muwatta, dhe Mahmud ibn Rabia se ka thënë. Mahmud ibn Rabia, nësa thuhet ka qenë një person i cili, disa djetarë thënë që ka qenë sahabi, disa ka thënë që është tabi e i, sepse ka qenë shumë i vogël në moshë, kur diqë për fejtë i sanë në mësëve. Rëndësish me thëtë, Mahmud ibn Rabia, thëtë, shkuam të Ubadet ibn Samit. Ubadet ibn Samit është sahabi, si që dini dhe vetë. Shkuam të Ubadet ibn Samit për të vizituar se ishi smurë. Ndërkohë të erë dhe Ebu Abdillah As-Sunabuhi. Ebu Abdillah As-Sunabuhi është një për tabiinëve. Kur hyri, mesa duke dhe më në historia, Ubadet ibn Samit e një të shumë mirë të Ebu Abdillah As-Sunabuhi. Kur hyri, të Ubadet e pasë mërë të dhe të qandë. Një person që thami ishte që qënë Ebu Abdillah Sunabuhi, të dhe të qante. Edhe i tha, Ubadet mos mërzitë, se nëse në jepet mundësi për të ndërmjetësuar për njëri, do në mëse për ty. Edhe nëse do mundet të të bëjt dobi, do të bëjt dobi, të në hëndin e gjukimit. Edhe nëse do mlejohet që të dëshmoj, nëse do mbëkot të dëshmoj, do të dëshmoj për ty mirë. I thot Ubadet mos sabit. Edhe pasaj i thot tjerve, nëse dëshironi që ikon një person. Nëse dëshironi të shikon një person që ky ka besim aq të lartë, sikur ti ishte ngjitur si bushtaqiri, ta kishe parë Allahun me sy dhe pastaj ka zbritur dhe punon në bazë të asaj që ka parë. Ja ku e keni. Një person i tillë thotë që ky e adhuron Allahun sikur ky është ngjitur si bushtaqiri, e ka parë Allahun me sy vetë, edhe në bazë të asaj që adhuron Allahun me sy. Çfarë është besimi i lartë? Normalisht domosdoshmë dhuratë për Allahun subhanuhu teala. Nësë Allah unë që në jabë dhuratët e ti, në bëjë për ty që i meritoj dhuratët. Risku është i shkurë për Allah subhanu wa ta'ala. Risku në të vërtet është ajo që i jepë Allah subhanu wa ta'ala robit në mënyrë të vazhdueshme, qoftë në aspektit periodik, dhe më thënë gjitor ose vjetor, dhe e sa të ka të shkujtë Allah subhanu wa ta'ala që këtë person të jetojë. Si që ka shkrujtur jetën, ka shkrujtur dhe risku për zdo përshëtumë. Dhe në Allahu subhanu wa ta'ala thot, o ka imi në dabet në latë e këmë rizka Allahu rëzuku hau i jakum, thot, zdo gjë që shken në tokë, që hecëm i tokë, në më thë nuk ka azi që hecëm i tokë, që e mban risku në vetë. Për kundës e Allahu subhanu wa ta'ala e furnizonë të. Në surat e hud të gjithë. Gjithashtu thot Allahu subhanu wa ta'ala në surat hud në mëgjarë, O ma min dabetin fil ardhi illa ala Allah rizquha. Çdo gjallës hecim i tokë të Allahu subhanahu wa taala, tek Allahu ka rizkun e vet. Do të thotë Allahu subhanahu wa taala punë çdo gjë.
normalisht këllë gjë, këllë ide, këllë besimi nuk lejohet për muslimanin që mos ekzistojë në zemrën e tij. Është diçka e njohur, diçka e qartë, nuk dyshon kush që rrisur ndodhen te Allahu subhanahu wa taala. Një për këtë lloj idesh ka nevojë ti ti kujtoj njeriu në momentet e vështira kur të keq, kur të provohet lidhje me rrisun. Gjithashtu e ka treguar profeti sallallahu alajhi wasallam që askush nuk ka për të vdekur para marr rrisun e vet plot. Transmeton nga Xhabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "O ju njerëz, keni frikë Allahut edhe kërkojeni rrisun tuaj në fund mirë, sepse askush nuk ka për të vdekur derisa ta plotësojë rrisun e vet. Askush nuk ka për të vdekur derisa ta plotësojë rrisun e vet gjithë." Subhanallahu. Fjalë profetit sallallahu alajhi wasallam shpallë për Allahut, që çdo person ka për ta marrë rrezikun e vet deri në momentin e fundit. Edhe pse vonohet në çikut për Allahun, edhe pse mund vonohet pak. Prandaj keni frikë Allahut dhe kërkojini atë në formë më të mirë. Merreni atë që është lejuar dhe largohuni atë nga ajo që është ndaluar. Ky hadith na tregon që rrezikun e caktuar për Allahun subhanuhu te ala. Normalisht, edhe punët e mira të caktuar për Allahun subhanuhu te ala që mund të bëjë njeriu ose punë këqija. Mirë po, dallimi është që Allahu subhanahu wa taala të ka premtuar për rrezikun. Që rrezikun ke për ta marrë, nëse po punon të mirë nuk ka premtuar. Nuk ka thënë Allahu më dhuruar që e ke të sigurt që do punosh shumë mirë në dynjë. Nëse për rrezikun ka thënë e ke të sigurt. Prandaj mos u shqetëso me atë që ta ka siguruar Allahu, po shqetëso me atë që s'ta ka siguruar dhe ti ke më shumë nevojë për të sesa për të parë që Allahu e ka bërë detyrë vetes vetë që ti punosh të gjithë. Kështu që njeriu do të shikojnë çështën e rrezikut me syrin e kaderit. Që mos shqetësohet me të më shumë se ç'duhet. Edhe të shqetësohet me atë që është më e rëndësishme për të. Sepse njeriu në këtë dynjë mjafton ajo që i kryen nevojën e tij. Edhe Allahu subhanahu wa taala ka premtuar njeriu që do t'i japë këtë gjë. Siç përmendëm hadithin që përmendëm më sipër. Nëse punët e mira dhe shpëtimin e zerë xhehenemit nuk ta ka premtuar askush. Për punë zi, i e në rëzi shumë dhe mund të arrish, mund të arrish. Për ne dhe Hasan al-Basri si që kemë përmën dhe e tjera, nëse më kujtohet, mos e mund të kemë përmën diku tjetër, thotë, nuk që ditëm për e ati personi që hyrë në gjehnem se hyrë, po që ditëm për e ati që shpëtoj si shpëtoj. Dhe me të vërtet që është, që di është për atë person që shpëtoj nga dhe e gjehnemi si ka shpëtuar. Se gjehnemi normalisht mund bësh shumë kolaj punqia dhe hyrë në gjehnem. Dhe që në gjehnemi është rrëtuar me gjërat më zbukurive, me gjërat bukra, që i përqen njëri unë edhe natyra njërzore. Profeti S.A.S. në thotë hadithin që të rrëtuar në Buhurera, shikoni të kata që janë posh jush, dhe mos shikoni të kata që janë si për jush, tëpse kjo është më e mirë që mos nëmblefsoni mirësi që u ka bërë Allah S.A.S. Kështu njëri unë në qështën e riskut, në qështën e dynjasë, do shikoj atë që është poshtë dhe falenderoj Allahu subhanahu wa taala duke parë se çfarë mirësisë ka dhënë. Do mos shikoj atë që janë sipër ti. Që mos më vlerësoj mirësitë e Allahut subhanahu wa taala që ka bërë. Ti pashë diçka. Këtë rrisje që na ka dhënë Allahu subhanahu wa taala në dynjë për sprov. Nuk është, nuk ta ka dhënë Allahu subhanahu wa taala si mirësi me kuptimin që për të nderuar ty, por ta ka dhënë si sprov. Prandaj dhe Allahu subhanahu wa taala rrisun i jep muslimanit edhe kafirit. A i është sprovë, nuk është mirësi, se ti është mirësi për Allahot, edhe në tërë nuk dhe jetë mos besimtarë. Por Allah subhanët arë rrisën e ka dhe besimtarë dhe mos besimtarë. Përndaj, ki parasysh një gjithë. Kush e le diçka për hirtë Allahot, Allah subhanët arë ja zëvëndëson ati me gjë më të mirë, edhe me shumë herë më të mirë. Kush e le diçka për hirtë Allahot, Allah ja zëvëndëson me më të mirë. Ki e parasysh gjithmonë këtë rregull, se shumë e rëndësishme do të ndihmoj shumë në jetë. Ti e parasysh kur të dalë përpara një punë që është haram, kujto gjithmonë të gjë. Nëse ti do ta lësh të punë që është haram, për hir të Allahut subhanahu wa taala, ta di se Allah do të zëvendësoj me një më të mirë. Mirë, do të sprovohesh, normalisht do të sprovohesh. A mendon se do hyrë në xhenet pa sprovuar? Nëse njëri zot po të shikosh, do sprovohesh më thjesht, sa i thot dikush që do të fusë në punë një përkushti ime është të përshonë që më falësh. Kushti ime është kjo, ose vetë disa kushti që vinë kundështime urdhët Allahu subhanahu wa taala e direkt falë. Se vetë nga frika e riskut.
A nuk të ka premtuar Allah subhanahu wa taala rrezikun? Ka i shpejtë rënë, nësë përë më të thjeshtë rënë ngrohtë. Prandaj, ka përmendur Ibn Rajhefi në librin e vetë Dhejnë Tabakat e Hanabila, një histori të një personit djetarë i cili quhet Ebu Bekr Muhammed Ibn Abdul Baqi Ibn Muhammed el-Bezzaz el-Ansari. Thot, isha një herë në qafë, në Mekën e Nderuar, dhe një ditë për ditëve më ra një uri shumë e madhe. Nuk isha çfarë të haja. Ndërkohë që po kërkoja diçka për të ngrënë, gjetë një qese prej mëndafshit. E lidhur gjithashtu me një copë prej mëndafshit. E hapa qesën, kur shikoj brenda qesës, ishte një gjerdat prej gurëve të çmuar, nuk isha parë në një jetën time gjerdat më të mirë. E mora atë dhe çova në shtëpi, në vendin ku banoja. Kur dal, dëgjoj një person që thoshte, kush e ka gjetur filan qesën do t'i jap 500 dinar prej ari. Atëherë e mora atë person, ishte një burr plak, edhe i thash, më përshkruaj qesën tënde. Dhe më përshkruaj me përshkrimin e plotit që ishte në vërtet, dhe ja dhash. Atëherë më tha, na 500 dinar, i thash, jo, nuk i mos. Unë nuk e bërë këtë për dinare, bërë për hitë të bërë, që të marë shpëllim të kalloj më dhëruar, dhe i lashtë, të ki mora 5 dinare, dhe i më gullmoj shumë mjefte, unë nuk i mora. Edhe i lashtë, u lërguam. Pas të më mbrapa, thot, të regon këtë personi për vetën e vetë, dole nga Meka, edhe hypa një anje për të thuar në detë. Mi për rrugës, u qa anje, u mbytë shumisë njerëzve, u mbytë gjithë malla që ishë nga anje. Edhe ngjela unë vetëm domethën unë aty kusht tjetër domethën u kava pas një druri derisa shpëtova dhe vajte në një ishull. Atij shikoj ta njerëz musliman. Edhe më tregon xhamin ku ishte, shkon xhamin rri aty, kur shikoj xhamin shikoj disa flet Kurani. Edhe marr ti lexoj, kur shikoj atë që unë lexoj Kur'an, më thon ti di lexosh Kur'an? Thash po. Thon po të lutemi të na mësosh fëmijët tanë që të lexojnë Kur'anin. Edhe filloi të mësoj fëmijët e tyre, thonë, përfitohet shumë për se sepse merr se vape. Edhe mësova të gjithë fëmijët aty ishullit, thotë, mësova se cilë të lexojnë Kur'anin, dhe shkrimin, leximin e Kur'anit, edhe domun kish dobi shumë dhaja. Derisa u bëra, domun u njoftë ata njerëz dhe donin gjithë sepse po mësonte Kur'anin. Edhe më thanë një ditë për ditësh, kemi një gocë jetime, edhe duam që ta martojmë me ty. Prandaj dhe më thonë shumë mendimi ke. I thëtë të dakord, edhe shkon për të shikuar. Kur shkon për të shikuar vajzën, shikon në qafën e saj, atë gjerdan që kishte para të kur, edhe ngeni në sytë të ty. I thanë në të njerëzi që dorën të martonë, i thonë të lutëm, shikojnë që vajzën, sepse ajo është jetime dhe shkreta në hënu u hutu për te, dhe të shikon shikojnë gjerdan më shumë se vajzën. I thëtë këtë punë e gjerdan, edhe ka një histori. Edhe u tregon historinë kështu. Atëherë thotë filluan merren tek vir gjithë Allahu për gjithë. Edhe u guzuan gjithë njerëzit që ishin në ishull. Ka thënë a e diti thotë që babai i kësaj vajzës është ai personi që ja ka dhënë ti Gjerdanin, që e gjetën dhe ky është i Zotit Gjerdanit. Edhe thoshte para se të disi lutesh Allahut, thosh Allahu na lutem, ma mundëso të takoj këtë për që ta takoj këtë person që ta martoj vajzën time me të, sepse i thosh shokut vet nuk kam parë njerëj më të devotshëm në jetën e saj. Edhe e martuan atë vajzë. E martuan atë vajzë, edhe thot mirë në hajër për saj, bër me dy fëmijë, pastaj desh Allahu subhanahu wa taala që vajza të vijë, pas të vijë në fëmijët, e ta zhgova atë gjerdanin për saj, për gurën e çmuar. Edhe thot pas e më mbas e shita, edhe më mori në shumë madhe pahar, dhe ja u thotë, dhe sot e kësë lidhe pahar për këtyre paravet. E për ne i thotë njëzë, ku shë dhe dishka për jetë Allah, Allah u jetë zëndësore, të imi dishka për të mirë. Për ne, vlezë, një ju du të kujtoj gjithë më që Allah, subhanët are, shumë bujarë. Allah është shumë dhurues. Një më mësë harro që Allah dhe dhe spërvoj njëzit. A me ndosë të hyrë gjenet, po spërvoj. Allah, subhanët are, i ka shkujtur risku në gjithë. I ka shkujtur risku dhe i ka ndarë shdo gjithë. Shdo kush dhe marë risku në vetë.
Prandaj njeriu është vlefshme që ti lutet Allahu subhanahu wa taala për atë që është më dobishme për të na heret. Që për atë që është më dobishme për të na heret sepse rrisku në dynjë Allahu subhanahu wa taala ka shkruar zgjidhje mëmë, edhe nuk ka për të vdekur njeriu pa marrë rrisku në vet. Prandaj transmetohet nga Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu se thot Ummu Habibe ishte gruaja e Profetit sallallahu alaihi wasallam, i lutë Allahu dhe i lutej Allahu dhe thoshte: O Allah, më mundëso që të jetoj me burrin tim Profetin sallallahu alaihi wasallam, me babain tim Abu Sufjanin, me vllajin tim Muawiyin. Dhe i tha Profetit sallallahu alaihi wasallam, je lutur Allahut për diçka që ka mbaruar, është shkruar. Domethënë si risku, si jeta sa do jetosh, është diçka e shkruar, ka mbaruar edhe gjë. Lash lutën, lash mos u lut. Thot edhe je lutur Allahut për exhelin që është shkruar, për riskun që është ndarë, se normalisht për të shkruar exhelin risku është ndarë, ka mbaruar. Edhe asgjë nuk ka për u shpejtuar, edhe as nuk ka për të vonuar pa ardhur koha. Nuk ka për të shpejtuar pa ardhur koha, nuk ka për të vonuar në koha. Edhe sikur ti lutesh Allahut, vazhdon hadithi për Profetin sallallahu alajhi wasallam, sikur ti lutesh Allahut që të shpëton nga dënimi i zjarrit ose nga dënimi i varrit, do ishte më mirë për ty. Ky hadith na tregon se çfarë duaje të bëj tamam njeriu. Kush është duaja me vlerë? Edhe kush është vlera e vërtet të cilën duhet ta kërkojë njeriu? A është kërkimi i dunjas apo është e ahiret? Normalisht Allahu subhanahu wa taala të furnizojë çdo person. Dhe nuk ka gjë pse ti lutesh Allahu subhanahu wa taala ti t'i afrosh. Mirë po, njeriu me ignorancën e vet i lutet Allahut për diçka të veçantë. Dhe mbase nuk është hajër për të. Njeri nuk e di këtë gjë. Dhe gulmon gjithmonë atë, gulmon, edhe pse e mund të haram. Po Allahu subhanahu wa taala e ka zgjeruar këtë çështje. Nëse nuk e gjen rrezikun këtu, kërkoj diku tjetër. Nëse nuk e gjen këtu, kërkoj diku tjetër, derisa ta hap Allahu subhanahu wa taala. Prandaj njeriu duhet që të largohet nga harami, kërkoj rrezikun që e ka shkruar Allahu subhanahu wa taala për të, edhe gjë më e mirë që duhet Allahu subhanahu wa taala të shpëtoj nga dënimi i xhehenemit ose nga dënimi i varrit. Kemi një çështje tjetër. Mendimi i mirë për Allahu subhanahu wa taala. Po profeti sallallahu alajhi wasallam në hadithin që transmeton Wathile, e transmeton Imam Ahmedi nga rreth të tjerë hadithe saktë nga Wathile, se profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë: Thotë Allahu subhanahu wa taala, un jam tek mendimi i robit tim. Prandaj le të mendoj për mua çfarë doj. Kuptimi i hadithit është që Allahu subhanahu wa taala do veprojë me robin çfarë mendimi sipas mendimit që ka njeriu për Allahu subhanahu wa taala. Domethënë nëse ti ke mendim mirë për Allahu që Allahu do të ndihmojë. Nëse ti ke mendim mirë për Allahu që Allahu do të të jap sukses, do të jap sukses. Nëse ti ke mendim keq për Allahu, Allahu do të jap atë që mendon ti për ta. Në bazë të mendimit që do kesh ti për Allahu, atë do të japë ti Allahu subhanahu wa taala. Prandaj o vëllezër, është domosdoshme që njeriu mendoj mirë për Allahun e mëdhenj. Sepse kjo është ajo që i përshtatet emrave dhe cilësive të tij, sepse Allahu subhanahu wa taala ka emra të larta, të plota. A nuk është Allahu më bujari, a nuk është Allahu më i mëshirshëm, nuk është Allahu më falësi? Prandaj a ja vlen që njeriu të mendojë keq për Allahun e mëdhenj? Mbas dikush mund të çuditet. Po si ka mundsi? Askush për ne nuk mendon keq për Allahun e mëdhenj. Liberaliteti ose gjendja jonë tregon për këtë gjë. A nuk e ke vënë re që njerëzit nga frika e riskut futen në haram? Ta njerëz në të vërtet, me vepër të tyre, kanë treguar që ata mendojnë keq për Allahun e mëdhenj. Sepse ata mendojnë se nëse i binden Allahut dhe largon nga harami, Allahu s'ka për t'i furnizuar. Sepse prandaj futen në haram. Ndërsa nëse ata futen në haram, atë ka për t'i furnizuar Allahun e mëdhenj. Ky është mendimi keq për Allahun e mëdhenj. Kjo që nëse ti me të vërtet dëshon në ndosh mirë për Allahu, që ta zbatosh të hadith, edhe ti esh ashtu si çdo Allahu për teje, atëherë ki mendim mirë për Allahu. Mos mendo se Allahu subhanu wa ta'ala nëse ti bindesh ati do të të lejtë i papërnizuar, ose do të lejtë i pa dhe mirësi. Për kundë dhe zhe kundë ta, nëse ti bindë haram, atër ti i darë mirësi se Allahu subhanu wa ta'ala. Kjo dhe gjë shumë rëndësishme.
që njeriu duhet të ketë mendim mirë për Allahun subhanuhu teala. Për shkaqeve të arritjes së rizikut normalisht domethënë është edhe duaja. Një për shkaqeve gjithashtu që është e rëndësishme për arritjen e rizikut është sadakaja, zakati. Dhënia e zakatit për atë që ka pasuri, ose për atë që nuk ka shumë pasuri dhe se ka arritur gradën e zakatit, sadakaja është shkak që njeriu të shtohet pasuria. Thotë Allahu subhanahu wa taala, "Man alladhi yuqridu Allahu qardan hasanan fi yudha'ifuhu adha'afan katira." Yudha'ifuhu lahu adha'afan katira. Po kush është ai që jep hua Allahu subhanahu wa taala? Normalisht Allahu nuk ka vetë hua, por qëllimi është që jep për hir të tij, për fenë e tij. Kush jep hua, pra kush jep hua Allahu subhanahu wa taala një hua të mirë, sepse Allahu subhanahu wa taala ka për t'ia shumë fishuar atij. Dhe Allahu subhanahu wa taala ka përmendur të shumë fishim, domthonë në aspekt përgjithësi nuk ka thënë të shumë fishim se vape, apo të shumë fishim në një aspekt tjetër. Kjo tregon që ky shumë fishim është qind të dynja. Prandaj unë besoj se të gjithë ju do të keni provuar që një person i cili ka dhënë, nëse ti ke dhënë për hir të Allahut, pazem 50000 lekë, a nuk e vërejë që Allahu ta ka zbuluar 500000 lekë ose më shumë? Sepse Allahu subhanahu taala është bujar. Gjithashtu profeti sallallahu alajhi wasallam la tregon hadithin që transmeton Buhariu dhe Muslimi, çdo mëngjes dalin 2 melek. Edhe thon i lutën Allahu subhanahu taala, edhe thon o Allah, jepi atij që shpenzon zvendësim, domethënë zvendësoj atij që jep për hir të tënd. Edhe shkatërroj atij që nuk jep për hir të tënd. Kjo tregon që t'ia bësh përit Allahu subhanahu wa taala shkak që njeriu të zvendësohet pasuria, edhe të shtohet pasuria. Ndërsa kooperativa është shkak që njeriu të paksohet risku dhe pasuria e tij. Prandaj po ta shikosh, sa më kooperativ është njeriu, aq më shumë e shtron Allahu subhanahu wa taala rrezikun, sepse Allahu është mëshirshëm. Por për këtë, për ata që janë mëshirshëm, mëshirojnë ata që janë tokë, që të mëshirojnë që janë në qiell. Nëse njeriu tregon kooperativ, atë nuk është treguar që mëshirë, nuk është treguar i mëshirshëm. Dhe se rezultat atëherë nuk ka pse për mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Për ta mbyllur, po tregojmë një hadith që transmeton Abu Kefshe el-Mari, se ka dëgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ju betohet vetëm për tre gjëra." Ju betohet vetëm për tre gjëra. Edhe për këto gjëra ka përmendur, nuk paksohet pasuria e robit nga sadakaja. Është betim profetit sallallahu alaihi wasallam. Normalisht nuk ka njeri më të drejtë në fjalë se sa fjalë e profetit sallallahu alajhi wasallam. Sepse ai flet vetëm atë që i shpallet për Allahun, por do betohet vetëm që nuk paksohet pasuria nga sadakaja. Nuk paksohet. Pasuria paksohet nga kooperacia, sepse kooperacia ja heq bereqetin e pasurisë. Ndërsa sadakaja ja rrit bereqetin. 10 lekë me bereqet vlejnë sa 1000 lekë të cilë nuk kanë një lloj bereqeti. Pa ne po të shikosh, ata që i marrin parat haram, nuk e din nga i marrin, me gjithë se janë shumë, edhe nuk e din se nga i ikin. Kurse një person i fiton në mënyrë të mirë, edhe je për hirë Allahu subhanahu wa taala, je për Allahu begatin atë pak që i ka dhënë. Për ne njeriu duhet të shikoj rizkun Allahu subhanahu wa taala, që i ka dhënë Allahu si sprovë, ma antës të cilit, Allahu shikon robin, a do javi për hirë ti apo jo? A do jetë falendërues për të rrisë që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala? Sikur se duhet ta shikoj që furnizuesi vetëm është vetëm Allahu subhanahu wa taala. Edhe vetëm për ti kërkohet rrisku. Edhe ajo që është tek Allahu i madhëruar nuk kërkohet më të haram. Kur? Prandaj nuk mund të arrit rrisku i Allahu subhanahu wa taala më të haram, me çfarë rrisku që është i begatshëm. Sepse ajo që është haram është haram, dhe nuk mund të bëhet kurrë Allahu. E do të mbyllë të shi, duke dhe thënë pika e fundit, le të jetë qëllimi jotë, një jetën tënde i vetëm, për para syve të tu, vetëm Allahu subhanahu wa taala. Transmeton nga Enes radiallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush e bën qëllimin e tij të vetëm Allahun e madhëruar, Allahu ja fut pasurinë e tij në zemër, e bën të kënaqur në zemrën e tij. Edhe ja mbledh të gjitha hallet e tij. Edhe dynjaja do t'i vijë ti person e poshtruar, do t'i vijë dynjaja e poshtruar. Ndërsa ai që kanë si synim dynjan,
Qëllimi i tij është dynjaja, Allahu do t'ia bëjë varfërinë, do t'ia vendosë përpara syve të tij varfërinë. Do t'ia shpërndajë hallat e tij dhe nuk ka për të ardhur nga dynjaja vetëm sa i është caktuar. Prandaj vetë gjithë çdo kush në vetën e vet se çfarë do marrë, aty ne transmeton timi diu, është sakt, po them mund tash, vetë gjithë çdo kush çfarë do marrë për vetën e vet. Nëse dëshiron me fit qëllimin e Allahut subhanahu wa taala, nëse dynjën ke për ta marrë prap, ose nëse dëshiron me fit qëllimin e dynjaja, sepse nuk e për të marrë më shumë se të caktuar prap. Mirë, po i pari ka fituar Allahun e mëdhëruar, ka fituar kënaqësinë e tij, kurse i dyti nuk ka fituar asgjë. Sepse vetë pasurinë që do e marrë nuk ka për ta marrë vetëm Allahu. Nusë Allahun